Qysh je? Që ju, a jeni mirë? A është hera parë? Po, hera e parë. A pishe bre, a ku nis krejt mi njoft me fytyra ty s'njofta. Çka ke bo? Që jo, qysh më ka Ka dal. Do mi me bo intervistë njerë, nuk pi dishe rregullat. Jo, si di se hera e parë. Bojmë pak muhabet njerë, tani vjen shpërblimi. A je klient i rregullt i Kastratit? Po, pa tjetër. Perfekt. Klientat e rregullt shpërblejmë, kështu që këtu e kini 15-15. Edhe dosh me pozu për me bo na dy një foto. Okej, faleminderit. Faleminderit. Ciao. Shkoj pak aq kjo ana tjetër. Hajde, djarë. Mos na nervozohen. Prit se po vija nej. Qysh je? Mirë, faleminderit, ju? O, pas ki blehar. Po dhe për iftar tash. Qysh po t'jet? Mirë, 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 faleminderit, mirë. Agjërim sa ma të lehtë për ty. Po e ki 15-15 që një foto që aty du mi me bo?